Përshëndetje. Hello. Sot do të kemi një video shumë të bukur, një nga ato video që ju i kërkoni pa fund, një challenge me Ancin, qëlloj edhe blie. Por këtë herë, Anci, e ke radhën ti të më blesh mua, sepse të bleva unë herën e kaluar, kështu që pa unë burko, ne do ikim, nuk e di se çfarë do blejmë, po të shohim veshje ose gjëra të ndryshme. Dhe më pas ju do shikoni nëse unë do t'i qelloj çmimet. Sot janë mbaruar të tëra, s'ka asgjë. Motra tani gati, merret i telefonin, unë nuk do të afrojem shumë që mos e shikoj çmimin. Edhe vazhdo. Tani shkojmë në këtë sektor që pëlqen motrës tim. Shumë gjëra të lezetshme pas ka këtu. Të gjitha një këshu bëqelkë me ngjyra dëti. Sa me ndonë se është kjo? Jo me jo, sa liri dashka kjo? Tani, ma o tërë, da shgërë qëpimi vejti, se the 12. Shgërën që këta e ka? 15. Do të që nuk e gjitha. Dajto, më shkon të mua, se me qënë se e ke një qënë. Dhe shkon, dhe po nuk e gjitha. Mere, bere dhe me jetë një tjetër, inshallah e gjitha. E të zidhë më të rejë si karamel këtë. Kja kjo që ka i bukur. Këta është kjo që ka dhe me ullje. Kjo ka qenë nga 1913, shumë i bukur. Më të rejë, si kjo e këta të pëlqen kjo? Sa me ndonë që është kjo? Ma e të shikoj, nuk e shikoj të me, nuk e me i, ja. Ashtë me ullje. Që kjo është gjurej me preferuar, pinku. Më shkon? Asa i the 12, kësa i sa mund të thuash? Asa i shenë të vërtet 15? 15. Që që e gjeti, a shtë të vej mishkën? 13 është. 13, a që është bërë me ulli. E mora këta, i ka. Mirë papëshim. Vërdojmë që këmë diska të të pojmë bërë se e gjithë. Tak flosh. Dhe të gjeni fustan pink, kështë të përne këtë të një si zë. Gjeni, shumë pink edhe. Shumë pink edhe? Shumë pink. Okej. Po se kjo është ka veshë për me në kinit, pëlqen? Shumë të pëlqen. Shikoj një qikon se ka qmimin kjo. Kjo e pas ka qmimin 35 mm. Më të ratë gjitha një. Shikon. Kjo që është në manekin, he? Sa me ndonë që është? Snuk, snuk, snuk. Më shumë më pak, apo s'lejojt me të? Mos e shiko atë, dale. Mos e shiko me se turë pësh. Nuk e pa. Lere ta se gjuna, e shketa me zi po qëndronë aty në kemë dhëti. Ha, shikoj e qmimi se, nuk e gjetë e për gjetë u ka. 35. Do të kësha gjetër se këmë përqenë më shumë se këpë s'ka. Më mirë se gjetë o më të pajtë ashe. Se se ishe shtrejnë. Po ta shi 35.000 leka, marrë dy gjera për vejtë. Shko diçka tjetër. Okej. Me që në onë kua për blu kjoj me motor, kam gjithë këtu disa. Dhe të rekoj, pjete shata, që isha lasht i lirë, vjem kusa që ishën ka me ullje, që gjithë dodin. Ka qenë 27, është më 15. Më të ratë të gjitha një të bukur, shikoj, është si gjinë si holë, si bëqeli, si blu, shumë i kenëshëm. I shikoj, dhe ka pelkat, po shikoj këte një. Shumë, është edhe me ullje, gjesa është tani me ullje. Vetëm rrës të blonë, të bledhe me një gjë blu. Ashtë edhe shumë i lirë shumë. Jepi ti motor, jepi. Një vetëm një ndimë. O, jepi me ti. Që është me ullje apo pa ullje? Ashtë me ullje. Ashtë me ullje. Ashtë me skanto. 15? Yes. Ose 15? 14.900 është. Wow, në vërtej. Oke, gjithër. Në vërtej, 14.000 të gjithë. 15. Me të shikoj. Me të rëgova dhe unë. Kështu që takzoj kjo dhe këtë. Se s'më bëjnë masat, t'i shumë tre masat. Sigurisht, do t'a gjenë. Atër me qemi këtë në Maternity Collection. Shikëm një qantë këksa, kjo i shkonë me të fustanin. Ta ke dhe për përdishmëri, sa mi që nga dhe me ullje, ke nga 17 që nga bërë 10. Për të marrë mëse, më duke se më së duket kjo. Më duke të fare. Mëtra, ku je moj? Gjeli duke parë gjerë. Shkëjt i qantë kënë, pëlqen? Mëse prek, mëse prek. Jo, shikoj një sa është një. Êshtë me ullje. Më më pëlqejo si bejsh. Jo. Nuk e gjeti, të dhijit është. Po jo me si të këgjini kam. Dhijit?
po vjetë, po nuk e gjetë. Kështu që më vjen kesh. Po shkom, po nuk dhe marrësh. Atëherë do t'i bëjmë një outfit kësaj, të bukur, si pas stilit tim. Këto më të roqën, pantalonë shkër. Nusa të bukur, këto janë dhe shumë në mod, material shumë i mirë. Në gjonë se janë për 20.000 lekë. Nuk që kanë shumë 20.000 lekë. Më të ranë. Do të bëj një outfit të bukur, kështu do të marrë dhe një bluzë. Në kështu si tip këmishë, kështu këtë pantalonët. Sa me ndonë që janë ato? Janë pa ullje. Po t'jabë një ndim, pa ullje. Jam i tis 20-25. Këti bje dhita, 20-25. 20, ok. E bra me pojtë. A që, e gjithë. 20? Po. Ta shi motra do t'i bërë një outfit, do t'i kombinim bardezi me këtë këmishkën. Shukaj këtë këmishkën? Prit, prit një sekundë, i pak më tuti këtheu me korizonde. A me këtheu me korizonde. Shukaj këtë këmishkën, ta kombinim me këtët, pëllqim? Po, kjo është një blerje që unë e duha se zbenë, që ti motra duhet të më ndimosh në të shumë. Sa e bukur duke është të bërë motra një foto këtu? 15. O, sa liri dashka kjo, nuk e gjithë. 17.900. Po mi tolero për 2.000? Jo, me. Ja të komentojnë tjekë, të më tolero për 2.000? Për 5.000, jo, nuk të tolerojnë. Edo të gjenë tjetër, gjenë tjetër, që këti? Ja, rianë dhejti se ka gjëra plotë, të gjenë më të një të bukur, dele? E, kjo e barska e bukur qenë ka. Në gjithë të barska. Qenë ka e kënë shmi kjo e barska. Në të shkëm sa e ka targën kjo. Kjo targën e paska me ullje, 5.000. Shkoj këtë tjetërën, e bartë kështë edhe kjo. Edhe kjo më përqenjë shumë. Ha, sa është kjo? Kjo është me ullje, për te për t'jap një ndimë, është me ullje. Është me ullje? Pa. Po ajo ishte 20, kjo do rinit... Jo 20, ajo ishte 17.900. 17.900, ha, kjo? Ha, maj. 14.15. 15, bravo, e gjithë. Ka do ma të lero, që thashtë në numër. Do të lero, ha, ta gëzosh. Be outfitin? Sa bukur. Ka lezet. Shkruar atë gjitha, që unë zua bile dhe s'po shkoja ndek. Ne po i bëjmë të gjitha blerjet këtu, 16.900 që tonë këto, ne nuk është që kemi 4 me pistan këtu, që që këto të tjera që kemi parë kanë që dhe me ullje, që që edhe ande nuk kanë do një tabel, ne jemi okej, se zua të zoni që ka jemi. Tani do që diçka për vetën time që ti jetë shumë si arova, jo për vetën time, për këte dhe më të. Afrojemi këtu, përshkoj të si tip këmish fustane. Shumë të këndshme këto, shumë të bukura. Ti rri aty ti mos shikoj gjë ditën, ti zgjoj çmimin. Kjo, kjo është pa ullje motor. Është shumë e bukur, më pëlqen shumë. Shikoj verë një kështu para. Ha? Aty rri tash, aty mos shikoj gjë poshtë. Ky si lekë. Po ku na gjejnë ne këto gjëra? Sille, sille edhe një herë, sille. Sille, thuaj sa e ka çmimin kjo. 25. Kjo vërtet është pa ullje, por nuk është që shtrejnë, është vetëm 20.000 lekë. Po ta kështë gjithër, po ta kështë gjithër, këtë gjenë së ti, të shtrejnë, ama, do të gjemë gjithë të shtrejnë edhe kësa. Okej, okay, atër i kemë dalë ma që vetën ti me sa më shumë e bukur sot, të gjenë dhe kësa e diçka të shtrejnë tani, ma sa më tërë që kanë gjyra bëqili, këtë fustanet shumë të bukur, e që Allah janë me ullje me ti. A le të shikojmë, kjo që nga me ullje, që nga bërë nga 23. Ja të rëgoj një pas e i përqenjë. Më tëra, me që do në gjithë të shtrejnë, që gojnë një të vëstani dhe të gjesh, edhe këj me ullje është bërë, po prapi shtrejnë të shme ti, ku më bjen mua këtë më. Me ullje, të ashtë më nga tonë këtë më. Me ullje është, po është i shtrejnë, prapë do më thonë, do të sem. Ta them dhe herë 30, më fiksua. 30, po ku i gjejtë e me? 30? E gjejtë me e gjejtë. Ua, sa më përqenjë. Super, duhet të gjej masë, se kështë të gjejtë ashtë, nuk mund të. Po ka masa këtu ka, mund të gjesh masën të ndë. Shala ka masën time. Ajta gëzosh. Gëzuar. Tërë të jemi në sektori shapkave, të gjemë për zbalë shapka të bukura, dominante, që t'i shkojnë edhe me ato të tjera. Në le të shojmë të njësa ka një qënë këto. Këto, jam bërë me ullje, nga 17 jam bërë 10. Motra ku je? Ta se isha ajsi, dikë që nga ajsi ullu. Shukaj këto? Si të duken? Shumë të bukura, ti i marë, ti i mbaj? Prit, gjej të mimin njerë, gjej të mimin sa duken. Jam me ullje apo pa ullje? Janë me ullje, sa me ndonë se janë? Me ullje janë, me ullje.
8000 lek o 12000. Po me 5000 lek. 10000 lek janë me ulje më to. Sa lirë do me. Po jo se mendova më ke qenë që është ngjeta. Jo me zemër ja shikoj, po s'u binde. Urdhë. Jo nuk i fitova. Po më shkonin shumë. Do të shkonin, po, e vërtet. Në mes gjeti ato kjo. Që nuk e gjeti, të shkojmë pesë sandal ka këto shumë të bukura. 39, edhe 20 paska, 21. Shkojmë, sa janë këto. Këto 15, nuk qenë pa shumë, që kanë shumë të bukra. Motra, ku jeme? Shkojmë sa të bukra këto. Ata është ti gjej këto, se ngella të kemë zhjit. Po gjej se të shkojmë e gjitha fustan këto, janë gjyra shumë të bukra. Me ullje janë këto? Me ullje, po nuk janë me ullje, më të tëra me ullje i dashke ti. Këto janë pa ullje, janë koleksion i ri. Thjesht kanë një çmim. 15, 16? Ma frove, 15. 15? A. Po ti japë motor ti ja, vazhdo na i zbrasti. Shkë sa shumë gjëra më përfitojnë. Na i zbrasë e motor, na i zbrasë. Në marrë akoma, si e ke syri. Po ta shi sikur na hajt bukë, iki më mirë si thua. Jo, jo, vazhdoj. Unë tani jam e buqeshur dhe e lumtur se këte ja blerjet. Andi shpenzove pak si shumë, po mu am pëqenë shumë të gjitha, kështu që gëzuar t'jem baj unë. Gëzuar. Do shihemi sërish në video të tjera, gjithuam shumë të gjithve, pa qim. Ciao.